Mendoj që kjo është sfida. Si të bëjmë që të rriturit të mos i tremben dritës e si t'i bëjmë qeverit dhe institucionet shtetërore të mos i tremben dritës. Në këtë kontekst, dua të shtoj se e drejta për informim nuk është thjesht një instrument demokratik, por një parakusht për shëndetin dhe zhvillimin e demokracive funksionale. Natyrshëm kam kënaqësi të shoh përparimin e bërë nga autoritetet tona në indeksin e transparencës 2023 nga syra e Komisionerit për të drejtën e informimit. Ndërkohë, jam mjaft i vetëdijshëm që ky përparim thot shumë për atë prej ngavim e ndërkohë tregon sërish se nuk është e mjaftueshme krahasuar me aty ku duam të arrijmë.